Të dashur kyetar dhe kyetar shqiptar që ndiqni këtë seans, së pari dhe unë duhet të shpreh përgëzimet më të mëdha për arritje në fushën nërkombëtare të Kosovës, antarësimin e saj në një institucion transition të respektuar, si që është Këshilli i Evropës, dhe uroj që kjo procedur të kompletohet sa më mirë. Do me thani e madhe është, Rusia, agresor, dhe natyrisht jo mike, po armike e shqiptarve, pezullohet nga Këshilli i Evropës, një shtet tjetër i lirë Kosova, shkon drejt antarësimit në Këshillin e Evropës. Duhet theksoj këtu, dhe shqiptarë duhet ta dinë se në rrugën e akordimit të vizave për qytetarët e Kosovës, një rol jashtëzakonisht negativ ka luajtur Shqipëria me shkallën e lartë të krimit organizuar, drogës, sa që, duke pas statistikat e Shqipërisë, të tjerë kanë frikë për një vërshim të krimit drejt shqiptar, drejt vendeve të tyre, në fakt nuk është e drejt, sepse tregust e kriminalitetit në Kosovë janë absolutisht disa herë më të mirë se sa tregust e kriminalitetit në Shqipëri. Por tani, letë kthehemi tek çështja e ditës, është rast për të shprehur mirënjohje të thellë qeverisë dhe taksëpaguesve francezë për kredinë e butë prej 50 milion eurosh dhe në veçanti për destinacionin e kësaj kredie. Por, nga ana tjetër, më duhet të them se sipas deklaratave të djeshme të dy zonjave ministre përgjegjëse për sektorin, është parashikuar një destinacion krejtësisht tjetër dhe jo ai për cilin Agjencia e Zhvillimit Franceze ka vendosur t'ia jap Shqipërisë, dhe kjo krijon një problem madhor. Do t'isha dhe jam plotësisht dakord absolutisht për çdo lloj legjislacioni, çdo lloj fondi dhe mase tjetër që do të synonte rëgjimin e murit shekullor të patriarkis, dhunuës kryesor i lirive dhe drejtave njërzore mbi tokë. Por me duhet të them se qeverisja socialiste pas diktaturës e në Verhorës është qeverisja më armike ndaj gruas shqiptare. Dhe unë nuk e them këtë për politikë, por e them për faktin se me politikat, me korrupsionet të mërshme, vjedhjet, abuzimet e miliarda eurove, me pasigurinë e madhe për shkak të lidhjeve të krimit dhe të sundimit krimit në çdo qelizë, në institucione, në rrugë, në parlament dhe kudo, me shkatrimin e sistemit arsimor dhe sistemit shtetësor, ju i keni nxi jetën gruas shqiptare. Ju i keni shtruar gratë të mrekullueshme shqiptare në nëna që lindin fëmijë për migracion, ndërsa vetë pasurojnë çdo ditë, çdo javë, çdo muaj. Ju i keni shtruar gratë shqiptare në nëna që u mbasin voglusht çdo vit në rritje. Ju i keni shtruar gratë shqiptare në nëna që vdesin gjatë linjeve në rritje,
ju keni shtrua gra shqiptare në nëna, të cilat detyrohen t'i kushtojnë energji të jashtëzakonshme për fëmijëve që u drogohen. Po unë di se kudo fëmijë të rrit ka një përdorim, por në asnjë vend si ju në Europë nuk vendoset kanabizimi si politikë zyrtare. Madje në mënyrën më të papërgjegjshme Edi Rama deklaron se do pyes këshillimin me xhlisin, do pyes me xhlisin nëse janë dakord apo jo për përdorimin personal të kanabisit, të drogës. Pra, a e kuptoni ju se çfarë fatkeqësisht të mëdha keni krijuar gruas shqiptare gjatë këtyre viteve në qeverisje. Është vërtet që këtu pas me qëndrojnë dhe unë e quaj pozitive 14 apo 13 ministre. Por problemi është se këto duhet këto dhe të gjitha deputetet duhet jenë avokate të çdo gjëje, të interesave të grave shqiptare të dhe familjes shqiptare. Po pse do jetë vetëm opozita? Pse do flasë vetëm opozita? Po ju duhet jeni të parë, se ju keni mundësi me shumë, jeni pushtet. Dhe pastaj, duki vite dritë largë nënave, motrave, grave shqiptare, halëve të tyre. Po mërë, po, po të vinit këtu të afonit se këto 50 milion euro do t'jenë kredi e butë. Por nënat që rrisin fëmijët vetme, pa diskutim, po të thoshin këtu se këto do jepen grante, këto do jepen kredi për të bërë në, për të nxjerrë gratë në kryet bizneseve. Po ju s'kini asnjë plan. Ju këtu flisni, në një kohë kur ju keni deklaruar në komisione parlamentare se këto do shkojnë të gjitha në buxhet. Po çfarë do shkojnë? Do shkojnë për të shkuar nënat, për të rritë borxhin. A e dini ju që borxhi është mallkim publik? Borxhi publik është mallkim publik. A e dini ju që borxhi është taksimi edhe atyre që s'kanë lindur akoma? A e dini ju që borxhi është gabitje të ardhmes së tyre? A e dini ju që me borxhin 107% çdo shqiptar do të paguajë 23.000 euro? Po pse? E thot bukur Ronald Reagan. Kemi një borxh 1 trilion. Jo se kemi rritë taksat, por se kemi shpenzuar, kemi shpërdoruar para. Kemi një borxh 106%. Keni rritë taksat dhe keni vjedh dhe vetëm vjedh. Çfarë do afere që t'u hapim ju? Po merë pak të fundit, po lexoja. 700 milion janë dhënë për ahengje, marë nga fondi rezervi qeverisë. Po kjo është çmenduri, mor zotëri jam papjo. Po si mund t'ipën, si mund bërë nga fondi rezervi qeverisë 700 milion lek për festa Bashkia e Tiranës dhe Ministrja e Kulturës? Qa do thotë kjo? Ku e kemi ne këtë luks? Ku e kemi ne këtë mundësi? Dhe pastaj marrim fondin, kredin e butë që jep qeveria franceze, e fusim buxhet për të kompensuar vjedhjet. Së fundi, për ta mbyllur, denoj qëndrimin e Edi Ramës ndaj gazetarit dhe i them këtu budallyqet e fëmijës tande, ato çka të ka thënë gjyshja kur i ke sjellë shpirtin mbajtë huns, mos ja u kalon me gazetarëve. Se të thoshte gjyshja, të thoshte se ti i ati lishe. Po së të kusur ka gazetarit, të gjoj ato që të ka thënë gjyshja ty.